pram të ne kaluar Afrika Jugore u godit nga një tërmet shkatrues, i cili preku disa shtete përfshirë dhe Marokun. Të pak të 2862 persona kanë vdekur dhe më shumë se 2500 të tjerë janë plagosur nga kjo fatkeci natyrore. Megjithatë, banorët kanë vënë re diçka jo shumë të zakont pak minuta para se të ndodhte të tërmeti. Disa drita të vogla janë vënë re në qiell pak çaste para tragjedisë. Njësit e fushës thonë se një gjë e tillë nuk po ndodh për herë të parë. Sipas 20 minuta, një studim i vitit 2014 thotë se janë raportuar 65 raste të dritave të para pak minutave para se të ndodhin tërmete, pikrisht në ato vende. Se a janë këto drita paralajmëruese të tërmeteve, kjo është një gjë akoma e pasgjidhur për shkencëtarët.